Atëherë është gjetur gruaja që më ka mbajtur 6 muaj në bark, qelizën mbas therjeve të këmbë. Ajo ka këmbët si unë me nishan, i ka këmbët e prera, dhuri shiti mënd. E mbante në planetin tokë që rrim pa këmbë. Ata vetëm flenë gjumë, hapin sytë flenë gjumë, se shohin që nuk kanë asnjë kusht. Nuk pinë ujë asnjë gjë, nuk e di pse rrojmë, se i thash si rroni pa ujë, pa gjë. Nuk e di ç'a na hedhin, që jemi gjallë. Është ruse, vajzë bukuroshe, po e dobësuar shumë. E rrudhër. I tregoj këmbët, këto janë këmbët e tua, po janë të mia, tha. Ju kujtua vajza, po pse ka nga ty? Pra, qeliza është futur me dritën tek vajza, gruaja, por origjinën e babës e kishte Bjondi, baba e Alketa Mukës. Pra, atë nënë e mashkullit nuk ishte me mashkull, ishte qeliza gati. Prandaj Alketa Muka është Alketa Muka, por ka edhe nga mama e dytë. Pra, është përbërje e babit parë, por që është bashkuar me mamën e dytë. Kjo është që ka dalë përsëri Alketa Muka, përzir ka dhe ADN-n e vajzës ruse, gruas ruse. Sepse është e njëjti bab, që është Alketa Muka, e babës parë. Se s'kishte bab tjetër kur u fut te barku i saj, vetëm sa u zhvillua qeliza.